si pasoje të reshërave të shiut dhe shkrirje së borës si pas njoftimeve nga tereni, uj ka vërshua rrug dhe shtëpi të fshatrave të shumta në Has dhe me këtë rast në fshatrat të tjera të komunës së Prizrenit. Duke parë këtë gjendje, me njëherë sot pas dite, kryetari komunës së Prizrenit, Ramadan Muja, ka thirrë një takim konsultativ ekzekutivin komunal për gjendjen e krijuar pas rreshjeve të shiut që kanë përfshirë gjithë vendin e po kështu dhe komunën e Prizrenit. Me këtë rast, apeli përgjithshëm i këtij takimi dhe i kryetarit Ramadan Muja është: lusim qytetarët tanë të jenë vigjilent për rreth rrjedhave të lumenjve dhe aty ku paraqiten vështërsitë e natyrave të ndryshme të njoftojnë autoritetet komunale në numër të telefonit 112 dhe 193, të cilët janë në shërbim të qytetarëve përgjatë 24 orëve në vazhdim, që të ndihmohen nga organet kompetente komunale të Prizrenit dhe ekipet përkatëse emergjente. Derisa këto ekipe tani veç janë në teren dhe ku paraqitet nevoja, ata do të jenë në shërbim të vetë qytetarëve. Kështu apelon kryetari i komunës së Prizrenit, Ramadan Muja, dhe lut qytetarët që të jenë vigjilent gjatë këtyre ngjarjeve.